Po flasim edhe për aeroportin Gjirokastës, forumi për aeroportin Gjirokastës na ka shkuar jashtëzakonisht shumë, kështu që na ndiqni, do flasim edhe për atë, por do ta fillojmë nga aeroporti më i madh dhe ndërkombëtar, i vetmi që kemi në këtë moment, bëhet fjalë për aeroportin Erinasit. Për Gonati, ecuria deri tani, shifrat flasin shumë pozitivisht. Po, shifrat janë pozitive dhe fakti është që turizmi në Shqipëri ka pasur një fryrje të madhe. Nuk është merita e aeroportit që po vinë shumë turistë në Shqipëri, merita e aeroportit është që ja ka akomoduar këta turistë, ka arritur të përshtasë deri diku infrastrukturën e vetë, për cilën unë kam rezervat e mia, sepse nuk është se është bërë ajo më e mira e mundshme. Madje edhe investimet që po bëhen kanë disa mangësi, por të themi të vërtetën, janë duke u bërë investimet. Aeroporti i Rinasit ka filluar të ndiejë shtrëngesën e mbingarkesës së pasagjerëve të avionëve. Është ndier shumë, madje qoftë në fuqi punëtore, qoftë në infrastrukturë, qoftë në pajisje, qoftë në zhvillimin e aeroportit. Për mendimin tim, aeroporti ka bërë një gabim, pasi ka zhvilluar pjesën e terminalit, ka zhvilluar në krahun e gabuar, dhe ta zhvillonte në krahun e kundërt me të, pasi ka qenë edhe një studim i bërë nga kompania gjermane që mori dikur koncesionin e aeroportit dhe bëri dhe terminalin pjesën e parë dhe të dytë të terminalit. Ka qenë dhe pjesa e tretë për të bërë, e cila i binte të ndodhej në krahun nga ndodhej Alp Control ditë tashmë. Kurse aeroporti zërimi do të ishte në krahun, do të ishte në krahun tjetër, po. Tani zërimi i terminalit po bëhet në krahun e kundërt, edhe ka krijuar goxha probleme, pasi të dyja pjesët e terminalit nuk koordinohen me njëra tjetrën. Po them, janë në një disproporcion me njëra tjetrën, pjesa e re me pjesën e vjetër. Përveç kësaj, pjesa e re ka dalë, po them, disi më e lartë, duke bërë edhe që të hyjë në transition surface, që i thonë në aviacion, pasi duhet ketë një lartësi të caktuar. Për mendimin tim, ajo është bërë çik më e lartë se sa duhet, edhe kjo mund të sjellë edhe probleme më pas. Po ashtu, edhe kapaciteti i vend parkimeve të aeroportit është i limituar, po bëhen në disa parkime të reja, por përsëri edhe këto nuk janë aty ku duhen. Janë futur në zona në të cilat nuk duhet të futeshin, zona të cilat duhet të ruheshin në të tilla, duhet të ruheshin si brezi gjelbër, është futur në tomë fjalë dhe kjo ka krijuar probleme. Uroj të zgjidhin. Jam i sigurt që do të zgjidhin, me pak më tepër punë, me pak më tepër dhimbje ndoshta, por do të zgjidhin. Edhe aeroporti i Rinasit duhet të marrë masa edhe për asfaltimin e pistës, pasi po bëhet, po shtyhet dhe nuk po zgjerohet aty ku duhet. Pra duhet zgjerësia, duhet shkojë te 60 metra, që të kapin ato standarde që ata kërkojnë. Duhet të bërë më shumë për drita, ndriçimin e pistës, flas për dritat e mesit të pistës, të cilat nuk ekzistojnë. Aeroporti i Rinasit nuk ka një rapid exit. Pra në qoftë se avioni vjen dhe ullet, avioni tjetër është afër ulljes, avioni që ndodhet në pistë nuk mund të evakuoj pistën në mënyrë të shpejt, sepse duhet të shkoj... Ndërkohë, sa fluturime operojnë në ditë? 24 orë? Pra, po, në 24 orë, atëherë shkojnë diku tek 230-240 fluturime.